Për logaritën e hetimit, pak thot se ka vënë në sekuestro 5512 metra katror truall Tartan Gaçit, ish deputet socialist, tashmë investitor strategjik. Burime nga SPA konfirmojnë se është vënë në sekuestro preventive, mbi pronën në fjalë dhe Tartan Gaçi po hetohet për falsifikim të aktit të marrjes së tokës në pronësi. Për zhvillimin e kësaj prone, Tartan Gaçi kishte marrë statusin e investitorit strategjik. Për këtë lajm të fundit reagoi edhe ish kryeministri Sali Berisha, të cilit u përgjigj ish ministrja Olta Gjaçka, bashkëshorte e zotit Gaçi, e cila thot se një kusar me damk dhe shpifës me nam si Sali Berisha nuk mund t'i bëj askujt moral. Bashkëshorte im, thot ish ministrja Gjaçka, nuk ka marrë asnjë metër katror tok nga shteti për investimin e tij privat, dhe vënja nën sekuestro preventive prej disa javësh e një pjese të kantierit të investimit për të hetuar origjinën e një prone private, qysh nga viti 1994, është pjesë e një procesi që unë asë dyshoj në qëllim, asë komentoj në merit. Olta Gjaçka kërkon që SPAK të bëj punën e vetë i papenguar nga askush, ndërsa Sali Berisha le të vazhdoj të leh, thekson ajo, për të hequr vëmendjen nga pantallonat e rëna deri në fund.